Kjo qasje e kryeministrit kontraston fort me atë të zonjës Osmani, të dy personalitetet janë në ekranin pas kurizit tuaj. Dhe duket sikur ka filluar tashmë edhe një betejë mes tyre. E përmendi Armendin në detaje, kryeministri Kurti me vizita dhe me takime empirike, ndërsa presidentin Osmani u takua me Scholzin, u takua me Macronin, u takua me Blinkenin, u takua me Bidenin, u takua me Kasanov, me të gjithë. Problemi është që Kosova është një, pavarësisht se mund të ketë dy krer apo tre apo katër, të cilët kanë qasje të ndryshme dhe një interpretimi më i shpejt i kësaj situate, pa u thelluar shumë do të ishte që shprehin lidhje pagënaqësie për Kurtin duke i dhënë mbështetje një figure tjetër për ta bërë kontrast me atë që nuk janë dakord. Ajo që do thosha unë në mbyllje të këtij diskutimi që kemi është që shumë shpesh, ne si shqiptarë e bëjmë foton e situatës nga Tirana ose nga Prishtina. Dhe në mënyrë që të kuptosh se çfarë po ndodh, do duhet të hypësh disa kilometra larg dhe të bësh një fotografi nga lart. Në kushtet kur Bashkimi Evropian është në një rrezik eksistencial. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, votat janë me diferencë 20.000, 15.000, 10.000 vota do bëjnë diferencën se kush zgjidhet president. Do të them një shoqëri tetë e polarizuar dhe tash ti të kenë mendje se çfarë po thot Rëndimo nga Tirana apo qoftë edhe kryeministri Kurti se nuk do të barazohen, po nuk kemi parasysh se sa pak pesh zen Washington Tiran, Washington Beograd, Washington Prishtinë në rendin e ditës të jetës politike në Amerikë, apo në Bruksel. Qartë. Dhe në qoftë se në 1999 vendimet për Kosovën merreshin në katin e 7 në figurative, pra aty kishte zyrën sekretari i shtetit. Sot, me sa di unë, vendimet për Kosovën, Beogradin, Tiranën, merren nga ambasadorët që janë këtu. Lokal. Jo në kuptimin se i marrin këta vendimet, po atë zyra që është atje, mbështetet në informacionin që ushqen në ambasada këtu dhe i thot po. Pra, në një farë mënyre, këta punojnë me instruksionet që i shkruajnë vetë, është një term që përdoren diplomaci, kur i jepet rëndësi shumë postit diplomatik. Që në këto kushte, unë do të thosha që thirrjet, ndo se janë plotësisht të drejta, se nuk jeni dot as i presje që Serbia është Albin Kurti ka shumë të drejtë. Absolutisht ka të drejtë legalisht. Problemi është që të arrish ke të drejta, do që të jesh pak më i organizuar dhe fjala vjen pse mos bashkunohet diçka më shumë me Shqipërinë. Edhe kjo meriton një emision më vete. Ambasador, shumë mirënjohës. Falenderoj. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Takimi i radhës është nesër në orën 18:00 sërish në Euronews. Deri atëherë nga un Franco Egro, faleminderit për vëmendjen. Dhe miru takofshim.